I ftuari në minuta që vijojnë është poeti shqiptar Eliot Moglica, i cili me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë ka botuar edhe një studim historik mbi figurën e patriotit të shquar dhe martirit të gjuhës shqipe Hasan Moglica. Le ta ndjekim. Cilat kanë qenë prurjet tuaja letrare të mëparshme? Krimtaria ime letrare filloi me librin Fundi tragjik i një dashurie, romani i cili u botua 3 herë, pastaj Brenga e mërgimit, vëllim poetik. Pasaj Justice or Jungle Selected Poetry in XLIV Chambers, që përkthehet Drejtësia për Gjungull, dhe së fundi me librin biografik Burimadh Hasan Moglica, 1854-1915, libër që më ka kushtuar mbi 20 vjet kërkimesh, akumulimesh dhe përpilimesh. Kush është Hasan Moglica dhe vetë mbi emrit bënd të ngresh pyetjen, keni lidhje familjare ju me të? Pyetje mrekullueshme. Të them të vërtetën, do ta filloj nga pjesa e dytë e pyetjes. A kam lidhje familjare me Hasan Moglicën? Për këtë do të referohem në libër, në librin e fundit, në faqen 576, kapitulli 9, me duke shkëputur disa vargje. Jam stërnipi Hasan Moglicës së Shqipërisë, brez pas brezi për çlirimin e tokave të Arbërisë, këndon libra për varrosjen e tij gjallë, qoftë bekuar shpirti i këtij burri të rrallë. Në lidhje me pyetjen e dytë, kush është Hasan Moglica? Përgjigjen e kësaj pyetje kanë dhënë shkrimtar, gazetar, historian, eseist, edhe këngëtar, edhe doktor, edhe profesor, si në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Turqi, së fundi Itali, SBA, dhe me librin tim të fundit edhe në Kanada. Çfarë thuhet për këtë? Çfarë figure është ky? Hasan Moglica, se kush është Hasan Moglica, unë vetë nuk kam bërë gjë tjetër, vetëm vendosa gurët njëri mbi tjetrin, sepse secili që ka botuar për të, ka vendosur një gurë, dikush më të madh, dikush më të vogël, unë i vura radhita gurët njëri mbi tjetrin, duke krijuar këtë kalane shumë pritur, për cilët shumë gazetarë kishin publikuar që kur do dali, dhe më fund doli, por libra të me vlera historike, libra me vlera akademike, nuk duhet shpejtohemi, duhet gjithçka të jetë precize. Kështu që Hasan Moglica është një martir i gjuhës shqipe dhe i kombit shqiptar, ai është filozof, është patriot, luftëtar, është rilindas, klerik dhe dietar shquar. Që Hasan Hoxhë Moglica shpesh thirej Hoxh që me titullin mësues që në kohën e Turqisë, të gjitha këto përgjigjet e kësaj pyetje do të gjenden brenda librit në prej 10 kapitujsh. Çfarë ka bërë ky njeri për gjuhën shqipe? Hasan Moglica solli nga Stamboli 5000 jetëtare në shekullin e 19. Hasan Moglica i vendosi këto në shtëpinë e tij për 28 dhomash, duke u kthyer në bibliotekë fshehtë. Kulla e tij u dogj nga ushtritë sërbe. Hasan Moglica luftoi si turkun, ashtu edhe sërbin. Në çfarë thana vdiq Hasan Moglica? Vdekja e tij është një prej vdekjeve më të çuditshme dhe këtë do ta them që ai u tradhtua dhe e dërguan tek posta sërbe, tek ara e shërmetit në Moglicë. Atje e torturuan deri me datë 15 që të shiste një pjesë të dibrës. Hasan i refuzoi, kështu që e detyruan të hapi gropën e tij vetë. Edhe përfundimisht akoma pa i dalë shpirti i varros, e hodhën në grop për si gjalli. Okay. Nga e morët ju nga çmimin për të shkruar këtë libër? Kishit në një amanet në familje apo ju ka frymzuar vetë emri i këtij njeriu? Pyetjeve për sërje mrekullueshme. Të them të drejtën, ishte viti 1986, vazhdoja studimin në shkollën në Ushtarake Skënderbej. Për herë të parë dëgjova këngën në Kosovë, këndoi këngë për Hasan Moglicën dhe më çuditi i fakti. Më mirë le të shkëpus dy vargje. Në këtë vend ku unë po bi, ka qenë është e do të jetë Shqipni. Këto vargje më nxitën shumë kur e dëgjova. Thashë Hasan Moglica nuk i përket vetëm Shqipërisë, por i përket edhe Maqedonisë, i përket edhe Kosovës, i përket rojeve shqiptare. Po të reja sjell ky libër. Kjo është e reja e madhe që në të gjendet letra e pa botuar ndonjëherë, letra Hasan Moglicës drejtuar të birit, letra shekullore gjyshit Osmanit. Edhe ai ka qenë nxënës si pari i normalës e Basanit. Si mund të porositi njerëzit të libër? Forma më e lehtë është në internet tek amazon.ca, duke kërkuar me mbiemrin tim dhe libri atje, me kredit kartë, libri do t'ju postohet.
Në tjetër, libri ndodhet në mjaft librari në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoni.